Zoti Islami, ditën e sotme do të ketë një intervistë të Arben Ahmetajt, ku pritet me shumë interes se çfarë do thotë ai. Besoni që Ahmetaj ka dhënë kontributin e vet, po themi që drejtësia mund ta marrë, po themi, në pyetje zotin Rama? Shiko, këtu në Shqipëri njëherë harroje që mund ta marrë drejtësia në pyetje Edi Ramën. Edi Rama në Shqipëri është absolut. I ka marrë të tëra pushtetet, ja ka dhënë ja kanë dhënë komunistët shqiptarë. Ai në të tëra strukturat e shtetit dhe drejtësisë ka vënë djemtë dhe vajzat e komunistëve të Enverit. Kjo është qartësisht e njohur për dhe për ata fëmijët e shkollës tetëvjeçare, jo më për ne që jemi burra dhe gra dhe e shikojmë, e dimë historinë, i njohim dhe familjet komuniste, i dimë të tëra. Ne, ky Keta që thua ti, ky është nipi i Myslym Ketës. Ky tjetri Brahua, është ndihmësi, a nipi, nuk e di çfarë e ka, a këtë Spartak Braho, Spartakun e çantës së zezë. Këto i di Amerika, kur i dim neve, i di dhe Amerika, nuk diskutohet fare. Dhe mos e harroni vajtjen në mes të natës të Spartak Brahos që boshatisi zyrat e tatimeve në qendër të Tiranës dhe nuk i tha kurrkush gjë. Pra, këta janë bandë kriminalo-politike e super organizuar. Kështu që unë nuk shpresoj që këta t'i shpëtojnë drejtësisë dhe t'i shpëtojnë drejtësisë amerikane dhe kryesisht dhe pa vajtur atje tek vendi, se nuk janë vetëm, këta janë bashkë dhe me të ashtuquajturën opozitë. Dhe po e them për të disajtën herë, fajtor kryesor që këta po bëjnë këto gjëra dhe tolerant kryesor është Sali Berisha sepse ka bizneset e tij bashkë me ta në Tiranë dhe kudo në Shqipëri. Janë të tërë të korruptuar dhe të tërë do shkojnë para gjyqtarit, para bankos të akuzuarve, që të gjithë këta. Do t'i shohim shumë shpejt. Zoti Islami, Belinda Balluku doli për të parë situatën e përmbytjeve në terren në një kohë që ajo kërkohet nga SPAK-u për t'u arrestuar. Jo, ajo nuk kërkohet nga SPAK-u për t'u arrestuar. Aktualisht jo. Asaj ka i është prerë fletarresti, ja kanë çuar bandës së deputetëve në kuvendin shqiptar dhe presin që kuvendi t'i japë vistën, t'i heqë imunitetin dhe ta çojë para drejtësisë. Kuvendi natyrisht i komanduar tërësisht nga Edi Rama nuk do ta bëjë një gjë të tillë, nuk e bën. Dhe kështu që Unë pres veprime dramatike në politikën shqiptare. Pres veprime dramatike. Këta kanë parimin që pushteti buron nga gryka e pushkës dhe mbrohet me grykën e pushkës. Këta aty duan të shkojnë. Mirëpo nuk e kanë marrë vesh që nuk e kanë as ushtrinë s'e kanë me vete, as policinë s'e kanë me vete. Në ushtri ky vuri tre persona që janë të tre në marrëdhënie familjare me njëri tjetrin, marrëdhënie gjaku. Ministri i Mbrojtjes ka zëvendës ministrin po të tjera, të dy minoritarë grekë. E ka djalë teze. Edhe një tjetër, janë tresh janë në Ministrinë e Mbrojtjes, janë dorëzuar në duar të të grekëve. Por këto që bëhen në Shqipëri nuk bëhen gjëkundi. Dhe këta i bëjnë këto se kanë mbështetjen e Moskës dhe të Beogradit. Mirëpo Beogradi tani është ftohur për vete nga logjika, i ka ikur mendja fare, nuk është gjëkundi interesi sepse do venë vetë para drejtësisë dhe tani këta i mbron vetëm ndërhyrja dhe presioni që bën Moska në marrëdhëniet ndërkombëtare. Nuk do t'i shkojë as Moskës, kjo dihet, Dhe edhe pse ky sharlatani jonë botoi një fotografi dje të dalë me atë Kushneri që është ai që paska ardhur e ka marrë Sazanin, Sazanit jo Kushneri, po dhe stërgjyshët e Kushnerit që nga majmuni të ngrihen dhe të vijnë, Sazani nuk preket, është tokë shqiptare. Dhe Sazanin shqiptarët, po ne shqiptarët, po qe nevoja edhe ne, 80 vjeçarit, do ngrihemi, do marrim armët dhe do ta mbrojmë. Pikë e kemi thënë këtë. S'ka punë të jepet Sazani për interesa personale. Sazani është bazë ushtarake, është është terren shqiptar, është truall shqiptar, nuk do jepet. Po ky i ka bërë të tëra marrëveshjet me me grekët që. që në 2021-shin që të marrë edhe pjesën e Grekut. Dhe do dërgojë dhe Spiropalen në Athinë, në një kohë që me Greqinë je në gjendje lufte. Dhe ky nuk, këta, jo ky, po këta, nga trashëgimia e tyre sepse mos harroni, ju nuk e dini je djalë i ri, po unë kam jetuar kohën kur u vendosën marrëdhënie diplomatike midis Shqipërisë dhe Greqisë. Qe një kohë që në qeverinë greke, në shtetin grek qeverisin gjeneralët, junta e gjeneralëve dhe Enver Hoxha vuri vendosi marrëdhënie diplomatike me ta, duke anashkaluar ligjin e luftës, duke lejuar ato varrezat greke atje në atë në Bularat. Pra, këta Shqipërinë edhe interesat shqiptare i kanë shitur me kohë. Ndaj ne presim me çdo me padurim arrestimin e tyre dhe zhdukjen e tyre nga pushteti. Sepse e boshatisën Shqipërinë, i vodhën gjithë pasurinë shqiptare, janë 80 e ca miliard euro të vjedhura në një kohë që unë zotëri dhe moshatarët e mi sot marrin pension qesharak më pak se 200 euro. Avokat ka pasur dhe një reagim të Spartak Ngjelës, avokatit të njohur, i cili ka lajmëruar që SHBA është tërhequr ose Kushner është tërhequr nga blerja e Sazanit. Pse ky vendim? Patjetër, patjetër, u njoftua dje. Është është tërhequr dhe nga Sazani dhe nga Serbia. Presidenti Donald Trump e shikon mirë se çfarë po bëhet dhe se se ka problem ai që t'i thotë atij dhëndrit pa ik shko atje te vendi i qenit. Se nuk je ti ai që vendos marrëdhëniet edhe interesa për interesat amerikane në Europë, në Ballkanin Perëndimor dhe kryesisht Shqipëri, Serbi. Kjo është që të kapesh si i mbytur për lesh të kokës që bëjnë këta sharlatanët tanë, që bën ky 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 hajduti, kapobanda e hajdutëve të parlamentit shqiptar. Po e konsideroj të vërtetë për arsye sepse e di që kryeministri i Shqipërisë në detyrë ka llogari të madhe për të dhënë dhe ka hesape për të larë me drejtësinë amerikane dhe me shtetin amerikan lidhur me rekrutimin e ish shefit të FBI-së të New Yorkut McGonigal. Që të vesh të rekrutosh një oficer, një titullar, një person me peshë në FBI-në amerikane, kundër interesit amerikan, dhe të bësh atë që Amerika e asaj i jep dënim të rëndë shumë atij veprimi, do të thotë që o ke mbështetje shumë të madhe, o je i çmendur, o je aventurier. Unë shkoj te kjo e fundit. Por edhe mbështetje ka. Dhe mbështetjen ai e ka në Pekin, e ka në Moskë, e ka në Beograd, e ka dhe në segmente të caktuara të Partisë Demokrate Amerikane, të cilët e kanë e kanë trajtuar sikur të ishte dikushi që në fakt Edi Rama nuk është askushi. Praktikisht nuk është askushi për arsye sepse ë nuk përfaqëson më interesat shqiptare. Nuk përfaqëson më qeverinë shqiptare, thjesht përfaqëson një grup hajdutësh në pushtet në Shqipëri, të cilët herët apo herët apo vonë do të do japin llogari. Herët apo vonë do japin llogari. Çështje ditësh është, sipas mendimit tim dhe sipas informacioneve që më vijnë mua, çështje ditësh është. Dhe fakti që ai në datën 20 do shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sikundër thuhet, fakt të cilin unë dua ta besoj, nuk është rastësi në datën 20. Atë e kanë marrë në Amerikë, do vejë në Amerikë në datën 20, sepse në datën 22 Gjykata Kushtetuese që ka bërë disa herë grusht shteti me drejtësinë në Shqipëri dhe me pushtetin dhe me të drejtën shqiptare në shkelje të disatën herë të ligjit, në datën 22 do thërresi atë Mata Harin e cila sot doli dhe i bëri karshillëk shqiptarëve meqë dje u tha që mund të ketë ikur e mund të jetë arratisur e tjera e tjera, sot ajo doli gjasme e kishte zënë meraku për rrugët edhe për përmbytjet e për këto. vërshimin e ujit nëpër qytete dhe doli për të thënë që ja unë këtu jam. E pamë se si qe, e pamë se si se kush ka katandisur. Ë ajo e di mirë se ç'e pret, e di shumë mirë. Dhe dhe t'i shijojë këto ditë që është e lirë. Por Edi Rama në, në Amerikë shkon për të dhënë llogari. Shkon për të dhënë llogari. Nëse do kthehet ose jo, këtë pastaj do ta vendosin drejtësia amerikane, jo ushtria amerikane, jo FBI amerikane, por drejtësia amerikane. Drejtësia sepse ai ka shkelur atje ku nuk shkelet. Ka hyrë në kompetencat dhe në bashkëpunim kriminal me segmente të caktuara ose me persona të caktuar në FBI-në amerikane. Për këtë unë e shikoj të pamundur kthimin e tij më mbasi të vejë në Amerikë. E kam thënë dhe dikur që po vajti në Amerikë ai nuk do kthehet. Unë kam besim te drejtësia amerikane, kam besim dhe tek presidenti amerikan. Dhe shpresoj që ai të vërë pikat mbi i, të zgjidhë dhe problemin e neve shqiptarëve që jemi katandisur plaçkë tregu, Shqipëria është bërë plaçkë tregu. Del ai sharlatan na bën një fotografi me Kushnerin atje në Francë për t'u thënë shqiptarëve që shikoni se unë e kam mirë me familjen e Trumpit. Zotëri, Amerika nuk i bën marrëdhëniet diplomatike dhe interesat amerikane t'i lërë në dorë të dhëndrit të presidentit, cili do qoftë ai. Ndash qoftë dhëndri i presidentit Trump, ndash kujtdo presidenti tjetër. Amerika ka struktura të caktuara që kontrollojnë botën dhe që e dinë mirë se cili është interesi amerikan dhe cilët janë personat ose subjektet me të cilët duhet të komunikojë dhe të mbajë marrëdhënie diplomatike. Kështu që e shikoj të pakthyeshëm vajtjen e tij, nëse do vejë, se ka edhe mundësi të mos vejë. Dhe ka mundësi të mos vejë për arsye sepse e di që s'do kthehet dhe mund të zhduket, mund të arratiset, s'e di. Se avokat mendoni që edhe mund të arratiset nëse gjithmonë po flasim bazuar edhe në raportimet e mediave, ai do thirret nga drejtësia amerikane për t'u marrë në pyetje si person në dijeni. Po të ishte fjala për t'u marrë në pyetje si person në dijeni, e merrni në pyetje këtu në çdo kohë, në çdo moment, kur t'u donte qejfi, kur ta shikonin të arsyeshme. Jo, ai vete në Amerikë për të dhënë llogari. Për mua, ai vete për të dhënë llogari. Tani, gjithçka mund të ndodhë, por ai shkon në Amerikë të japë llogari. Këtë di unë. Këtë jo di, po këtë ndjej dhe këtë besoj unë se do ndodhë. Zoti Islami, keni besim te drejtësia amerikane që mund veproj mbi Ramën? Absolutisht po. Po. Drejtësia amerikane, zotri, merr presidentin edhe e bën që t'i dalin djersë të ftohta përpara gjyqtarit dhe prokurorit. Me drejtësinë amerikane nuk ka fjalë dhe ky Ramaduru a ynë e di këtë gjë. E di mirë. E di Rama, e di mirë se ç'do të thotë të paraqitesh para drejtësisë amerikane. Se ata nuk të thërresin për të të ndezur cigarin ose të ndezur cigare. Ata nuk të thërresin as për të pirë kafe, as për të thënë ndonjë batut në ato të mençurat e tij se është gomar i mençur ky që vetë e thotë është një idiot thotë në Amerikë thotë. Është i mençur shumë ky, është dhe trim. Është trim si që Maduro, e pat Maduron ju, hidhe je përhidhe i Maduro, hajde këtu e që do të bëje ti si e burrë ti e frikacak, tani Maduro arrisi që të bishqeni atje, me ato këpucët me plum nga poshtë që nuk që duan fuqi të madhe t'i ngrësh, pa le më t'ikësh. Pra, ky e di pa Maduron atje. Dëgjo, do të tregoj një barsolet të vogël të shkurtër, besoj se qytetarët shqiptarë nuk dëgjuesit dhe shikuesit nuk mërziten. Dikur Luani zuri një buall dhe i tha dhe ndaj ujkut, i tha merre ndaje tani, i tha. Edhe ujku mori një kofshë të madhe, një shpatull i mori për vete dhe të tjerat i ndau kështu, i dha dhe Luanit e këdu. Në moment Luani e pa se ç'bëri e kapi për fyti, e mbyti dhe e hodhi. Edhe po jepte shpirt ujku aty poshtë, një çik më larg aty dhe thirri atë dhelprën. Tha, ndajti dhelpër, tha, mori dhelpra atë dy kofshët e pasme, ja dha e vuri. Luanit përpara, i vuri dhe një shpatull, edhe të tjerat pastaj i ndau për vete mbajti një brinjë. I thotë Luani, kur mësove kështu ti zonja dhelpri, tha. Sapo pashë tim vëllai, tha, që po ngeth këmbët po jep shpirt aty poshtë. Tha. Pra, unë shqiptarëve ua thashë atë mesazhin edhe juve natyrisht, dhe Rama e di këtë gjë. Tani që pa se çfarë e gjeti Maduron, dhe ku është, ku ndodhet Maduro tashti, dhe ku do ndodhen dhe ca Maduro të tjerë të Amerikës Latine, tani i ka thirrur mendjes. Nëse nuk jam gabim sot presidenti i Kolumbisë kishte biseduar me presidentin Trump dhe e kanë lënë është ftuar në që të vejë në Amerikë. Dhe Amerika u del borxhit të tërë atyre që që godasin dhe cënojnë interesat amerikane. Dhe vajtja e presidentit të Kolumbisë në Amerikë për mua është një tregues që e para që ai ka thirrur mendjes, sipas mendimit tim, e dyta që e di që Amerika nuk të fal dhe ai e ka të qartë që në qoftë se do kundërshtojë interesat amerikane, vendin e ka te Madurua. Po ajo që pres unë është kur do vejë Edi Rama te Madurua. Zoti Islami ka pasur një reagim ditën e sotme të ambasadës amerikane në rrjetin e saj në Facebook, ku ka publikuar disa foto të takimit të ngarkuarës me punë me Klodian Brown dhe Joni Ketën, përkatësisht kreun e SPAK-ut dhe kreun e BKH-së. Ndër të tjera, ajo thekson se, siç ka deklaruar sekretari Rubio, ne do të përballemi me kartelet e drogës kudo që ndodhen dhe kudo që veprojnë kundër interesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Detyrimi kryesor i presidentit është të sigurojë interesin kombëtar dhe sigurinë kombëtare të popullit tonë. Së bashku ne qëndrojmë të bashkuar në luftën kundër krimit ndërkombëtar. Çfarë mesazhi është ky? Më qartë nuk ka ku shkon më. I ka thirrur që të dy dhe u ka thënë filloni veproni dhe godisni narkotrafikantët në Shqipëri. Më pas s'ka ku vete. Ata nuk do veprojnë, me sa me aq sa i njoh unë komunistët. Nuk do veprojnë. Në qoftë se i kanë thirrur mendjes dhe e kanë kuptuar që me Amerikën nuk bëhet shaka, atëherë do veprojë. Por sa i njoh unë komunistët, kur janë në pushtet, janë tepër të rrezikshëm. Pra, ata duhen zhdukur nga pushteti. Dhe shpresoj që ai prokurori i SPAK-ut, për të cilin unë jam shumë skeptik, ose drejtuesi i BKH-së, që është nga një familje thellësisht komuniste, se të dy vijnë nga familje thellësisht komuniste, në rast se i kanë thirrur mendjes dhe kanë parë me, me sytë e tyre dhe me logjikën e tyre që nuk ecet më kundër drejtësisë dhe kundër të drejtës ndërkombëtare dhe kundër dhe të bashkëpunosh me krimin siç po bashkëpunojnë sot, siç bashkëpunoi ai Dum Dum Dumani, i tha mirë ai, i tha Dum Dum Dumani, se ai dinte pse ia tha. Ata duhet urgjentisht që nesër të fillojnë të bëjnë arrestimet. Që nesër, në mos që sonte në darkë. Mirëpo, ata flënë dhe mendojnë se i kanë krahët e sigurta se kanë Moskën aty, kanë paralajmërimet e Moskës që mos preket Shqipëria, të mos preket qeveria shqiptare, të mos preken komunistët në Shqipëri, por komunistëve në Shqipëri u ka ardhur fundi. Avokat, në fakt këtë citimin e sekretarit amerikan Rubios është e ka thënë gjatë konferencës ku lajmëroi edhe arrestimin e Maduros. Edhe një herë. Pra, a ka lidhje citimi që bëri ambasadori amerikane, e ngarkuar me punë amerikane, është citimi i sekretarit amerikan të shtetit, i cili, po themi, është një citim që e tha në konferencën me Trumpin, ku ai lajmëroi dhe arrestimin e Maduros. Pse e solli ambasada në vëmendje këtë citim? Çfarë çfarë donte të përcillte? Po të shumë, si t'ua thotë më pastër, më qartë. Më qartë s'ka si thuhet. E solli në vëmendje dhe e ka thënë qartësisht me atë ngjarje që shikoni se kjo ju pret. Shikoni, nuk ua thashë kot këtë fabulën e Luanit me dhelprën. Nuk e thashë kot. E thashë sepse ashtu do veprohet dhe ashtu veprojnë, ashtu veprojnë amerikanët. Dhe këta politikanët tanë ose zyrtarët e lartë të drejtësisë dhe të hetuesisë kundër krimit të organizuar në Shqipëri, duhet t'i thërrasin mendjes dhe duhet ta kuptojnë që nuk bëhet më shaka, nuk shkon më më tutje.